500 deri në 300.000 euro kushtonte një pasaport e huaje prodhuar në Shqipëri nga një rrjeti i falsifikimit të dokumenteve. Laboratori i prodhimit të dokumenteve false ishte vendosur në Lezhë, por veprimtaria dyshohet se është rritur në disa qytete të vendit. Rrjeti i falsifikatorëve në shënjestër kishte klandestinët që kërkonin të kalonin nga Shqipëria drejt vendeve të BE-s, por hetimet kanë provuar se nuk kanë munguar as shqiptarët që kanë kërkuar të kenë një identitet fals si shtetas i vendeve të BE-s. Sipas hetimit ata ofronin dokumente italiane, bulgare dhe spanjolle, për të cilat paguaj deri në 300.000 euro. Policia ra në gjurmët e kësaj veprimtarie rreth 3 muaj më parë nga një tentativë e dështuar për kalim të kufirit me dokumente false dhe një indicie nga një person që ishte mashtruar. Gjatë kësaj kohe, hetuesit kanë mbledhur prova dhe këtë të njëjtën finalizuan operacionin identiteti. Pertef Musabeli, Henri Haxhiraj, Harjan Refugjati, të tre banues në Tiranë dhe Ergisej Moriga, banues në Korçë, përfunduan në pranga, ndërsa Artur Terziu, banues në Elbasan, dhe Ilir Mata, banues në Tiranë, u shpallën në kërkim. Në disa ambiente në Lezhë, Tiranë dhe Elbasan, blu sekuestruan dokumente të dyshuara të falsifikuara të vendeve të BE-s dhe shqiptare, po ashtu është zbuluar edhe një ambient ku ushtroi aktiviteti i dyshuar i mashtrimit kompjuterik ndaj shtetasve të huaj. Aty u gjetën 11 kompjutra, laptop, karta bankash dhe USB me të dhënat personale të shtetasve të huaj të mashtruar. Që kur Shqipëria është përfshirë në të ashtuquajtën rrugën ballkanike të emigrantëve drejt BE-s, falsifikimi dokumenteve të identifikimit është një prej veprimtarive kriminale që ka një urritje.